shëndetet të dashur, mi dhe mi kesha. Mirë të erdhë për sëri në kanalin tim. Si që shikone, tu kap një shport. Që zgati? E një shport me bukë, me bukë, me bukë, më ka regullar më mi me dashur. Po, si që thave era, që i bëm të surpriza mamit, është një bukë, është, janë disa bukë, o dy loje bukësh, e kuqe dhe jeshile. E dhe taja me spinaq e me kungu. Po, kjo është me spinaq e gjete, kurse kjo është me panxar. Me panxar. Pra është spinaq e panxar dhe i bërëm bukë. Është shumë e thjesë se si mund t'i bëni. Janë shumë të shime. Tjera, me qa për e hata një bukër? Për ha këtë? Për ha me panxar. Kusë për qjo më shumë me panxar, po me spinaq? Me panxar. Për shëndetë të dashë mi dhe mi kesha, mirëserdhë, për si e në kanalin tim. Sot do të prezantoja dy lloj bukësh, bukën jeshile dhe bukën e kuqe. Le të fillojmë nga buka e kuqe. Ka mellë miell, krip dhe po edhe majarin e birrës. Që ta bëjmë të kuqe, do të hedhim edhe panxharin. Këto pjesët që nuk na janë ngrirë mirë. Tani doja të thoja, në qoftë do t'in ta bëni të kuqe, mund të bëni dhe makarora në këtë mënyrë. Pra mund të bëni në këtë mënyrë edhe makaronat. Po me ndryshimi që nuk do t'i jedhë majën e birrës. Tani e marim. Edhe e përzijem. Kështu do kemi rezultat që do t'a dali buka e kuqe. Pastaj mos e umbisni, sepse do të shikojmë edhe bukën jeshile. Ta bëj brumë edhe do t'ju njoftoj. Edhe me papull. Shikoni që e nxjerë, pra do marrin ngjyrën e kuqe. Në qoftë ju e keni përdorë ndonjëherë, më thoni çfarë rezultati keni pasur. Ose me çfarë shije tjetër e keni bërë bukën. Në një shije që tjetër ekstravagante dhe me normalen e tim, po me ndonjë shije ekstravagante, me çfarë e keni bërë juve? Pres komentet më tregoni se si e keni bërë dhe juve, me çfarë lloj shije ose me çfarë ngjyre. Tani ka nevojë akoma edhe për pak miell. Tani e mbaruam brumin. Ja, kjo është brumi që është përfundimi. Tani do marrë një thik, do bëj një shurë të kryshi. Edhe do lagaj që të vi. Tani do vazhdoj me brumin jeshile dhe me bukën jeshile. Tani do vazhdoj me bukën jeshile që është buka me spinaq. Hedhi mjellën që na duhet, nuk do edhim shumë. Pas ta edhim edhe majën e birës. Hedhim dhe kripën. Këtu do të ndalesh e pak. Këtu ka marrë disa frita spinaqi, i futat e blenderi, jo edhe pa kuj, edhe i griva. Pra i bëra kështu pelte. Tani kjo do të hedhë tek masa këtu për të bërë bukën një shile. Duke qënë se është e lëngshme, kam edhe si për ujë. Kalë të hëllë? Po e, më thua. Ta shikoj pak anë si bëhet tu. Ja, si që shikoni, i mori direkt në gjyrën një shile. Do doja të thoja, në qofë se nuk do t'i kishit hedhur majën e birës, këto mund të ishin disa makarona shumë të shkëllqyra. Në qofë se do një të shikoni se si bëjnë makaronat, unë e kam bërë një video si të bëjnë makaronat të freskëta, dhe mund të shikoni aty që përse keni dëshirë. Tani është shumë e qullët dhe ka nevoj akoma për mjell dhe do vitë të vazhdoj këshu, të bëj këshu. Pasaj do të tregojnë fund farë që qëfar përme do marri. Tani e bërëm edhe brumin një shil, do të alem të vi. Ta vëmë në një vënd, në kushtet të ambienti, pa në kushtet. Ja, pra ku janë edhe brumi me spinaq, edhe brumi me panxar.
Tani se shikoni janë fryrë, edhe mund t'i vëni tek tepsia si të dëshironi juve. Ose si që keni këshu dhe i hini dhe fryrët prapë, do t'a bëjnë në mënyrë të ndryshme. Për shumbull, da bëjnë si ti petale, do bëjnë në fillim në mes një të kuq, pasaj anë do t'ja alternoj, një të kuq, një shirë, një të kuq, një shirë. Për da të regoj, do t'ja them, dhe sepse do i lejtet edhe gjysore për të fryrë. E bëra tepsin me vaj që të vendos tani bukët. Ja dhe paninet e mia me panxhar dhe me spinaq, do t'i lidhe gjysore që të fryen akoma. Kjo është një ide e mirë dhe e bukur, edhe kush ka fëmijë të vegjël në shkollë, që ju mund t'i bëj panine, siç e shikoni bëra panine, po mund ju mund të eksperimentoni çdo lloj forma që keni dëshirë juve, nëse ju pëlqen të bëni bukën kështu me këto lloj gjërash. Dhe siç e thashë është një ide e mirë, sepse mund t'i bëni panine fëmijëve në shkollë. Edhe gjithashtu hajnë edhe perimet që janë këtu brënda. Këtu bëra ato panine, kurse këtu mundova të bëjë një si tip me lule. Këtu vura njërë në qëndër të kuqën, pasaj vura në qëndër këtu jeshile. Dhe këtu lash dy panine të thjeshta. Do t'i shikojmë tani kur të dalin nga furra. Tani, do shikojmë bukët se si na kanë dalur. Merë kjo është jo tjo. Kalon njëra bukën e vetë. Ja, kësirës kjo me spinaq. Këtë pamje ka. Këtë pamje ka me spinaq. Tapim edhe një, kjo tani ka të ka ndalu. Më dojë që pak, tapim një tjetër. Dhe kjo këtu. Ja, kjo tjetra. Po ta shikoni. Ngjyra kuqe është vetëm në sipërfaqe. Edhe kjo këtu. Nga brënda nuk është dhe shumë kuqe. Nga brënda nuk është shumë kuqe. Po. Pa. Të duket e kuqe apo jo? Ha. Pa, nga brenda edhe shihen nuk dallohet fare si panxharit. Në qoftë keni me rak dallohet apo jo, se ka njerëz që nuk e duan panxharin, nuk dallohet absolutisht. Ma, unë dua panxharin. Bravo. Ja, rado, kurse te spinaqi dallohet spinaqi, shihen spinaqi dhe është shumë shumë e mirë. Dhe mund t'i mbushni, të bëni panina siç e shikoni këtu. Ne kemi bërë në formë panine. Do të vin një YouTube që të mi edhe me ta shiet, mu të ishe një kalamaj. Bravo, qatë mund të futin brënda këtu? Mu të futin gurë më kalamaj, do të kajer i gurë të dhënë, jo to, a një të bukën. Po bravo, qatë i futin brënda, qatë mund të futin një salam dhe një djath, një djath të shkrir. Një djath të shkrir dhe mu të hajë kalamaj një vogë. Po, ku shkon të shkolla, i bërë mame një nga këto paninat edhe ngopet fëmija. Edhe miru pafshim. Miru pafshim, të shkëm të një video në të barëm, dy video.